Bërë shëndetje krejt, kjo video e re në TRV Matrix. Unë jam i Bushi, edhe sot kena me bo një prank. Qëtu e kom gjakun falc, zdja po shiet, po shrun, po, okej, okay, po shrun fake blood. Edhe qëtu është një thell. Kom e bo, kishe e kom vra dorën, edhe kom e qi gjakun. Lartja që atje, jena në Ferizaj për momentin, kom met këtu për vajt Leartit, edhe Leartit të shojnë qysh po reagon. A fillojna, të deshi qëta se u kolla pak. Ok, apo fillojna me gjakun. Ok, para se mja njës, të bëj një shpjegim për ata njerëzit që punojnë YouTube. This is fake blood. Do me thonë po thëmë që kjo është gjak falt, edhe nuk ka kur gjatë bajtë se jom vra në ajsen, se mujnë me na e hek videon. Vazhdojna me gjak, pe qelum, po bëj ka shumë. Spo dija me qi që... Oh, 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 oh. Të lojna që ta gjakun që të. Oh, oh, Leart! Leart, e vrova dorën! Leart! Leart, Jack! O buto! O Jack, Leart! Qa mu t'im bune l'lop? Jack, Leart, thera! O Leart, se! Kej po i hir! 2 sekund! O pëm dhem, Leart! Her që të taksi! Leart, pëm dhem! Shit, se të do ljuje! Po shkove në knej, Leart! O, ka bishtë? Ka bishtë? Shtine! Ka bishtë? Allod! Po më djeg! Allod! Momin! Shkove! Shkove! U prank! Po rime e kia? Prank, Leart, video e rinë YouTube. Një herë e thidhi, në Ferizaj, edhe një herë e bon... A njajtë se... E ke... se ke bu keq? O, dhishja ljote, po menon që jëm vra. Po menon gjithja. O... Hej, o, hej, hej. Mshilo. Ku mi la dur të ashen? Që që atje? E, dhishme... Me... Atë e bujna që është autron, shpak që t'ja fshi dur t'i lopës. Ok, Matrixa, jena të thynë shpe. Edhe e po që e hongra, a mëse një pundi që kumë prit një njët, është që kënjëri i Bushi, ka mu malshu një prej, si do mos me gjak fejk, a më në momente që më ka thone prej ta dorën, që apo është dorën e kuqe, nuk disha që ka me menu, edhe më kopi stresi. Shtu që për që ata ngojshat si budole, e thira momin, e thira gjyshin, krejt i thira. Amo që ta shumë këtë në shpen, edhe që kjo është autra... Edhe one, first impression të momi i tina, e kam që këm bu prank, para një. Pro i rapore, dhe është, po. Dhe është shumë awkward. Zdi. Edhe... Zdi që me thonë. Shpresi që kom ju pëlqyu kjo video, si gjithmonë like për ma shumë prenka, jena këty mas shumë muje, një dy muje nashta, a ma shumë pa po video, jena këty me ase dhe mas i Bushit, të kom e bujton, këna më mundu me posto ma shumë challenge-a për i me, ta një game në muna i mirë bukur të për 3 javë, kena me gjithë vesh pranks. Nice, jo, kena me post kena challenge... Kena me gjithë dhe gaming, normal, po veç po ma shumë prank. Edhe challenges. Po. Edhe, e keni edhe një send tjetër, e keni linkun e parë në description, është linku i Travës, ku hina live çdo ditë, tu ju, jo e të ndryshme si Fortnite, PUBG, Rocket League, Rainbow, GTA, këtë lojt. Për juve që se deni, Travë është një platformë e re, ku youtuberat shqiptarë po bojnë
live stream. Jo vetë shqiptore, edhe kjo, në Ballkan. Po, po, ma shumë shqiptore po. Edhe edhe Ballkanit, po, po. Edhe bone follow. I kena 600, i kena bo 600 followersa. Hajde i bojna një mi me qitë prank, besoj mujna me bojnë. Kualiteti është maj mirë se në YouTube. Edhe se në Twitch. Po, edhe edhe është free, free është follow me ta bo. Për me subscribe dhëtë me pagu më tokët 5 euro, po s'keni nevoj subscribe. Po, 5 euro subscribe në drama. Po veç follow ju mundi me po. Edhe je, pro, vazhdojna, vazhdojna me se. Edhe një sen i keni shash në screen Instagramin tem, nalë dhe Instagramin i bushit posht. Bona një follow edhe nëse keni na ide të mirë për na challenge ose prank ose gaming ose njët për ju me. Bona DM këti mu ose Gjinit. Ose Gjin, po Gjinit s'pja kalzojna qëto Instagramin i keni në description. Instagramin e Gjinit. Si gjithë njerës, falim dhe që keni këshur këtë prank. Do na mja këtë këshu që komentoni na i ide për pranka që keni për nga këtë këtina. E, je bro Matrixa. Tung tung, shimin video në tjetër. Peace!